Për shembull, me ardhë mysafir, a dhe me fol dy herë, me përshëndet dy herë, është një farë respekt edhe vlerësoj shumë. Traditat çuditshme për mu u konë me fol mysafir dy herë, për shembull, me thonë që a je mirë, edhe tani me vazhdu deri në salon edhe me fol apet u konë pak çuditshme për mu, se në Danimark veç një herë, apo dhe në të dera, amo është një farë respekt edhe është shumë nice. E kam mësu me këcy, ma i spare, e kam mësu apo den, me maj dorën, apo den, edhe që kam mësu, oh, ka plot sena, nashta dallomat, nashta dimjet, jo kështu çuditshme, amo u konë diçka tjetër për shkak jo me Danimarkës, edhe nuk kena ne adentesha tradite, nuk kena. Do më thonë, jo pse e çudita, amo është diçka tjetër. Damia, kur s'kom vesh, kur. S'kom vesh kur. Do më thonë, kur jena martu, s'kom majt kanagjeq, se s'di, nuk është tradita jem, a vden. Do më thonë, unë kur s'kam vesh dimia, dalloma që se ne. Hem po, hem jo. Se nuk është tradita jem, a vden, amo për burin tem i kisha vesh. Kështu jo, mu kanë pyet, amo su kon në sen që duhet, apo dhe nevojshme, amo kështu. E kom pëlqy që është shumë, është një vend i vogël, I like vendin e vogël, kështu që edhe fëmijë kena, do me thonë, është një vend ma shumë të një kongë veç, që jam të pëlqy ma shumë të nuk kam veç një kongë, amo i kam do artista, Dafina Seqiri, Tajnën, Don Gjoni, ato jam të pëlqy tepër shumë. E martuar në Rahovicë të Preshevës, Lina rrëfen dashurinë që ka për atë vend. Perfekt për neve, do me thonë nuk kena shka me bo, lojna ko, që se ne, amo nëse, nuk ka shumë gjallni, me të kalzu drejt, nuk ka shumë shka me bo, amo është një vend i mirë, edhe është very, very, si di qysh me thonë, amo është vend i mirë. E sa për ushqimet tradicionale shqiptare, Lina tregon se kë ka më të preferuar. Ushqimi e preferum për mu, si di, nashta pasol. Nashta pasol, ose sarma. Ka plot, amo të dyja janë my favorites. E kam mësu qysh me ndreq pasol, është shumë lehtë, është shumë kështu. Pitën jo, se është shumë zor për mu, amo kështu, po, sarmën jo, baklavën jo, do më thonë pasulin veç. Kur s'kom qitë fli, kam mujtë, po m'doket se është një mënyrë shumë thjesht, amo procesin është e gjatë.